Për post të rëndve në krye të detyrës, tashmë kemi edhe efektiv policie të prekur nga COVID-19, po në krye të detyrës. Burime zyrtare konfirmojnë për ABC News se tre punonjës të policisë të Tiranës kanë rezultuar pozitiv me koronavirus. Zyrtarisht, ABC News mëson se një efektiv i policisë së kryeqytetit është prekur nga ky virus. Ai është personi i cili ka kontakte me qytetarët dhe automjetet të cilat parkohen jashtë ambienteve të kësaj drejtorie. Dy nga efektivët e prekur me COVID janë punonjës në drejtorinë e policisë Tiranë, njëri efektiv tek pritja e qytetarëve dhe kontrolli i mjeteve, e ndërsa tjetri oficeroje. Polici i treti konfirmuar pozitiv ushtron detyrën në komisariatin e Vorës, në drejtorinë e policisë së Tiranës. Pritet përgjigje e testit të bërë ndaj 5 efektivëve, të cilët kanë ndryshuar turnet me oficerin e infektuar. Pas përgjigjes së autoriteteve shëndetësore për oficerin roje, u janë marrë tamponët edhe efektivëve të tjerë në këtë drejtori, për shkak se i prekuri kishte ndryshuar disa mjete të policisë ku edhe kishte pushuar. Të prekurit nga ky virus, familjarët e tyre, si dhe disa nga kolegët e efektivëve, tashmë janë karantinuar. Pas konfirmimit të rezultateve të para pozitive në radhët e policisë, janë desinfektuar edhe ambientet e policisë së Tiranës, drejtorisë së përgjithshme, si dhe komisariatet përkatëse. Prej një muaji, efektivët e policisë së shtetit kanë dalë në gatishmëri të përforcuar, duke u përballur në rrugë me qindra qytetarë, duke i këshilluar ata të zbatojnë ligjin e të dalin vetëm në fashat e orareve të lejuara, ashtu si edhe mjekët e infermierët, edhe punonjësit e policisë, janë në vijën e parë që rrezikojnë të preken nga ky virus.